gazetarët me njërë pasi ka edhur votën e ti. Dëshërët njërë ti urej qytetarët e Kosovës për këtë ditë rëndësishme, dhe të njëtë në kohë tiftoj që të dalin dhe të votojnë për të drejtën e tyre, për të mirën e tyre. Do jetë një votim për të ardhmen euroatlantike të sigur të Kosovës, për një jetë më të mirë për qytetarët, për zhvillim ekonomik, për mirëqenje, për vendet punës dhe gjithë të mirët. Urime gjithë. Po, ky ishte prononcimi i zotit Thaçi, cili edhe më